Ale rua aí. Você tá com tua otilha? Dei pra pung, né, tu? Do me marr kredit, i ka drejtja ne. Dje pike zezë që... Uiii... Po që bëhet shu e frat. Ke pati ne... Kap zemra kur më prishet gjako pra ne. Hajde foto. Më falj, shiko. Doja për atë aplikimin e kredisë të desha të ashtu të thesh një se... Mi e buri uj, thot... Po. Do me marr kredit, thot se... Ka dalë iPhone i fundi, qa ki më vetë? Shiko se kam... E në knej pa pun, knej dhe me marrë kredi. Ha, për që ke ardhirë? Ha, pësuj. Jo, doja të vejnë... Let... Për të marrë një kredi, doja... Let... Të marrë një shpje, ke parësysh. Për qa kredi, kredi, ti e pa pun dhe lalit, pas të kërëcion, qa? Po jam në punë. I, për qa punë, punë me që ma në suj ti, qa i këta shqie e prate. Nuk batë kjo që të themë, që të bëjmë të shqie që kërkulloj degu. Shu që i të zbate, po fillo... Për të shqie, për të gjopaj se... Hetë... Mjullë që këtërin kërë dalësh.